Ish-kryeministri Sali Berisha dhe Emiliano Shullazi do të përballen në gjyqme së tyre për të hedhur drejtë mbi kërcënimin akademikëve në mënyrë Koni e Dori Kula ndodhur në prill të vitit 2016. Këtë vendim për të dëshmuar ish-kryeministri Berisha e mori gjykata e krimeve të rënda këtë të martë në seancën ku dëshmuan ish-ministri Brendshëm Sajmir Tahiri, krye policia Kiçako, deputeti Shezai Rokaj dhe pedagogët Klodeta Dibra e Majlinda Keta. Këtë të martë ishte planifikuar dhe dëshmia e Dori Kulës, siç shihni nga këto pamje. A i mriti në gjykat për të dëshmuar, por pasi qëndroi disa momente dhe brënda seancës dëshmonin kolegët e ti, a ju largua duke mos dhënë dëshmi. Shkak i këti largimi ende nuk dihet, por gjykata njoftoi palët se gjithçka ishte për arsye shëndetësore. Ndërkohë me tonet ashpra, mes gjykatës dhe prokurorve u shoqërua dëshmia ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, i cili që në nisje deklaroi se i qëndron deponimeve të dhëna në prokuri dhe kërkoi që për këtë rast të thirret si dëshmitar Sali Berisha. Unë i qëndroj deklarimeve të mia dhe në prokuri për kërcënimin e rektorve u njoha nga denoncimi publike Sali Berishës dhe se kuptoj si ende prokuria se pyet atë dhe pse se thret dëshmitar. Në këtë moment, ndëryri prokuroria Elizabeta Imeraj e tila i sqaroi Tahirit se presin dëshmin e ti. Ndërsa Tahiri sqaroi se për të hedhur dritë mbi këtë kërcënim, a i ka dashur të pyese dhe Berishën, por duke ditur se s'do t'i përgjigjej, ka pritur nga prokuroria ta thras pasi Berisha ishte personi që denoncoi këtë ngjarje. Merë, dëshmoi dhe kryepolici Çako, i cili u shpreh se është njohur me ngjarjen nga ministri i arsimit dhe ish rektori Dori Kula. Në prill të 2016-s kam qenë me detyrë drejtuesi policisë së shtetit, më telefonoi ministri i arsimit, ku më njoh me shqetësimin e rektorve, kam takuar Nikolën dhe Dori Kula në një ambient pranë gjykatës kushtetuese. Datën fikse kujtoj, por Dori Kula më ka shprehur shqetësimin e kërcënimit të kandidatit Koni. Sipas deklarimeve të Kulës, ai ka mundur të veçojë në grupin e personave kërcënues Emiliano Shullazin. Në këtë moment, ka ndërhyrë Emiliano Shullazi duke pyetur: "Si u identifikova unë si kërcënues?" Çako u përgjigj: "Identifikimin se kam bërë unë, por bazuar në deklarimet e Kulës, pasi nuk di se çfarë ka deklaruar ai në kallëzim." Ndërkohë në dëshminë e tyre, Klodeta Dibra, Majlinda Keta dhe Shezai Rokaj në asnjë moment nuk përmendën Emiliano Shullazin. Dibra e Keta u shprehën se për ngjarjen janë njohur nga media, ndërsa dorëheqjen e mënyrë Konit ato i quajtën një akt të pavlefshëm, pasi ligjërisht ai s'mund të tërhiqej, edhe pse më datë 16 prill kishte paraqitur një zarf pranë komisionit, ku për arsye familjare njoftonte largimin nga gara. Për ish dekanin Shezai Rokaj, kjo ishte një ngjarje pakëndshme për të dhe ishte vënë në dieni nëpërmjet një telefonate që i kishte bërë Dori Kula, pa i përmendur emër se kush e kishte kërcënuar.